Do të kemë tani një intervist me Sajmir Koreshin, deputeti Partisë Demokratike, një intervist për mes të Skype-it. Mirëmbrëma, zoti Koreshi, kënaqësi që do të bisedojmë bashk. Nesër është një ditë e para lajmruar për protestën e 20 shkurtit. Do doja dia më konkretisht si është skenari, pra ju do të filloni 17:30 protestën, sa mund të zgjas kjo protesta, keni raportuar se si do të jetë ecuria e saj? Jo, nuk kemi rakorduar, me të thënë drejtën, ka shumë propozime, ose vetë njerëzit në thonë që mos në të qoni sa për pijë një kafe në bulevard, as për tira shëtiri bulevard, se nuk është se da ka marrë malë për tira në këto ditë. Duhet shprehim lëfin dhe atë qka këto 11 vite durojnë dhe suportojnë nga kërë që vedi. Kështu që ne nuk kemi një skenar para për gatitë, vem për protestur për gjithë problematikat që ka Shqipëria sot, ndaj që mendoj dhe gjykoj që kjo do t'jetë vetëm një do t'jetë një protest, pasaj nuk e di se si do t'jetë protestu. E kuptoj. Vetëm në Shqipëri mendojt që jo bo se do t'blindohen dyrën, dhe koj që po të shikonim gjithë Europën, fermerët i kanë bushur rrugët e Europës, i kanë blokuar spari, i kanë hedhur nga gjitha gjitha në institucione shtetërore, në protest, kurse ku Shqipëri, ku ndodhë që hedhë një kongërvez, bëhet nami masë. E qartë, por... Mendoj që... Kuptoj. Forca juaj politike... Para përgatitit nuk ka zgjedhë, nuk ka në... Qartë, por forca juaj politike ka ditur të bëjë dhe protesta agresive dhe protesta qeta, ditën e nesërme, nëse gjërat do të përshkallëzohen, keni marrë masa që mos të ketë përplasje me forcat e policisë, mos të protestat ikin në një drejtim që ndoshta ju nuk e keni si qëllim final? Absolutisht po, Partia Demokratike dhe çdo njeri presar nuk ka si qëllim fare të merrë forcat e policisë. Ne nuk jemi duke protestuar ndaj tyre, ne protestuar ndaj qeverisë. Nuk dihet, por shikoj një mbledh të akumuluar, vërtet si që tha që ka për një kohë gjatë nuk bëhet një protest, shikoj një frym tjetër dhe një dëshirë pa parë për protestuar njëse, mendoj se si çdo lloj skepticizmi njëse do të ketë një përgjigje të kundërt, mbi pjesëmarrje, apo me atë që nuk ka, opozita nuk ka me njëse. Unë shikoj ka një ndryshim drastik të 2 vitet e fundit në mënyrë se si njerëzit janë përgjigje dhe dëshira tyre për të marrë pjesë nesër. Është një mbledhje akumuluar. Ne do bëjmë gjithë përpjekjet që mos ketë as policinë të dëmtuar dhe absolutisht asnjë tjetër, sepse nuk është dëshira e asnjë deputeti qoftë dhe drejtuesi i Partisë Demokratike që të ketë policë të lënduar. Por mbledhja dhe inati njerëzve do të lidhet shprehjet e lirë. I shprehet i lirë, sepse, them drejtën, e vetëm jam protest me 13 fila dhe pastaj e ku dëgjon kryeministin që tallet në dark, të gjithë ta protestuesit, të gjithë kanë protestuar prej vitesh, e kanë marrë dhe si ofensë. Pra, ju keni parë dhe sa herë që i mbaron të protesta, sa herë që bulevardi këtyre është normalitetit, pra që protestuesit e lirin lirëshëm qytetarë, nga anë tjetër, dilë mesajë kërëministit, ja dhe kjo punë mbaroj, pra me shpesh talëse që lini një shqit hidhë për gjitha ta që vinë nga rrethër. U të them që, sinqerisht, në që rrasë e mesër, do të kishte deputeta këtë dihë më rrathë nga pjesa e majtë, një mlefi akumuluar është, por shpresoj dhe gjykoj, për para një që s'ka skenar, dhe dyta shpresoj dhe gjykoj që... Ju thoni që s'ka skenar. Ju thoni që s'ka skenar, por insistoj të kjo që nëse njerëzit dalin jashtë skenarit dhe kam parasysh fjalin që gjithmonë e kemi që në kryet poplit, por ndoshta dhe poplit po të vinë në kryet tonë dhe nuk kemi qëfar të bëjmë. Në qovë se njerëzit që ju merë një dalin jashtë para shikimeve tuaja, keni marë parasysh këtë skenar? Go, skenaret pa tjetë që janë marë parasysh, gjithë deputetet dhe të bëjnë maksimumin që nuk është si kanë marë njëzit deputetet. Ne është e para herë, pa mërësisht është rritë në opozita, po është e para herë që është kërkur më ngullë në bashkimit të opozitës një protest e madhe. Në basë e sajtë aksion opozitarë që është bërë në parlament, është kërkur dhe mas frimës të qelë nga bashkimin, është kërkur që të ketë një protest dhe mos në pengonë. Ideja ka është që pa tjetët deputetët nuk do të rinë neglizhjet, ne nuk duham kursisit të kjetë as dëmën e njërës, as si të ku që të rritës dhe të shikohen një njërës e që do të bërë, bërës që do të thirë dhe famshme, absolutisht jo. E qartë. Por njësën protetët është qytetarë.
E kuptoj. Ju përmendët bashkimin e opozitës, Bardhi, Berisha tashmë janë bashk, e kanë ndikuar kjo, do të ndikojë kjo në pjesëmarrjen e nesërme, si ndihet baza për këtë bashkim? Absolutisht. Absolutisht, ne kemi bërë mbledhjet tona në përkryesitë e degë, ka pas një, më dhe është një prezencë jashtëzakonshme njerëzve, një vetë mbushje, pra, dhe shiko, do të them dhe një drejt për qeni sinqer, vetë demokratët njëse ka një dëshirë kaq të madhe sa për të provuar dhe vetën e vetë, sepse ka kaq kohë që në të gjitha televizionet thuaj që opozita s'ka pas njerëz, nuk ka pas mbështetës, vetë njerëzit duhet të zhgënjejnë. Si është në Lushnjë për shembull, ju keni elektoratin tuaj atje. E ndjen këtë që kësaj radhe me qënëse dhe grupi parlamentar është më kompakt se asë njëherë përveç nën deputetve që rinë me bashën. Ndjetë kjo në bazë për protestën e nesërme për shëmbull? Absolutisht që po. Fjala parë që mbas takimi ose bashkimit deputetve mbas asesatës ditës hënë, që është bërë e marshimit deri të shpje e doktor Berishës, është qëtë mesme, është ndjenjë një frymë që të aprovojmë dhe njëherë për datën 20, që ditën e parë që doli kërë. Ndaj që me zi për presin, nuk e di ne keni parë fotot apo jo, për që në mbledhjen e kryesisë ka qenë mbi 8-200 veta në mbledhjen e kryesisë, të cilët kanë shkruar gatishmërinë, flas për strukturat bazë, pastaj për të tjerat, po. Pra shikojmë një qasje tjetër, një heqje pluri të gjithë strukturave nga ajo që thoshim, ose nga plogështia që kishin marrë se kështu të ndarë nuk fitonin. Ka një rrojt rritje të interesit se gjëja mund bëhet, dhe do mendoj që do të ketë një pjesëmarrje shumë të madhe, sepse shikoj dhe me kolegët e mi deputet jam kontakt gjithkun, me shumë kolegë deputet, që më thonë që ka një frymë dhe një dëshirë për pjesëmarrje, pavarësisht gjithave, se dhe dje ishte ajo, s'ke licizmi, s'ke makina tjerë, por njerëzit thonë të takojme në Tiranë. Pra është, shumë dhe shumë qytetarë tjerë që vërtet nuk do vinë. Pra, do vinë të organizuar vetë, apo ju do organizoni njerëzit për t'i sjellë, si që do zakonisht? Njerëzit, pjesë rrisht, por pjesë me madhe njerëzit do të vinë vetë, dhe ka të shumë njerëz të takojme në sheshë. Edhe është i kënejsi veçanë, se shukoj gra, moshë më masë timi që ka ndaluar rrugë me të ndrejtë dhe në zbarë një faqën dhe një zërë. Nuk e ditë që përndodhë, por realisht kishe shumë vite, edhe pse kam që nga 2007 që janë të strukturët drejtuse, ose strukturët lartë drejtuse të partijës pakte në teren që nuk e gjenë një dëshirë dhe një dëshirë të tjilë dhe një shpresë të të njëzë, ka një të qeli. Më dhe më këtë dipë se kanë do të njëti, më do shtë të bashkimi, por realisht duke shtë sikur kishe vdek opozitës sikur ishte këtë një të kur, por shtof një gjallë gjithë nervit opozitarë. Ta shikoj, unë kam jam shpres plot, që njësë do t'i plot sheshi, sikur në një, nuk mund të them në njëherë që qatë që e qatë, e kuptoj, jeni entuziast për pjesëmarjen. E keni marë për asysh që ndoshta dhe mund të pengojni për të ardhur në Tiranë, ka ndodhur si pas kontroleve të caktuara, tjere tjere këto skenari, keni marë parasysh pra për të finalizuar protestën për? Ne kemi, normalisht i kemi dhe adresuar njëzit që të mundohen që të njësën o të pak më shpejt ose të njësën i të tërnë grupë, ku dhe ne deputetët do të i shoqërojnë, për musket në njërë abuzive nga policia shtetit që të pengojnë. Si juristë, themë që shpreja, në është vërtet quhet një nga lirë negative, dhe si për e këmë që është këtë lirë negative, vërtet shpreja e protestës, por ama në anë atjetë është një shprejit themelore bazurën kushtetut, këshu që asë njëri nuk mund të ndaloj do të shpirtin opozitarë, pra atyre që duan të protestojnë, da që mendoj që pavarësi se do të kjetë nëse policia, do të kjetë një situatë kretë në dryshme nësë ka pas zakonisht e tjere ku ka pas 2-3 makina, mesoj se nëse do të vërshoj njëzit e tjera. E kuptoj, do tjetë prezent Berisha, do tjetë pjesëmarrës Berisha në protest, nuk e dim, jo duke dal nga shtëpia, natyrisht po ndoshta për mes rjeteve sociale, apo ndo një transmitimi live nga një televizionit saktuar. Si që fa dhe ju, edhe ne nuk e kemi një gjë pra nuk e keni në skenarin protestës. Nuk e di sepse unë jam marrë me organizimin në Lushnjë, pra ideja që unë jetoj për në Lushnjë, ka ca ditë që mungoj në qenë, kështu që mendoj se do të kenë organizuar dhe mirë organizuar një gjithë tjilë, të shohim njërë se të lëmë surprizë. Do në e lini surprizë.
që Berisha do t'jetë për mes ekranit në shesh, apo do shkoni ju poshtë shtëpisë të ti? Unë them që varet nga pjesëmarrja, më të ketë shumë surprizë, që varet nga pjesëmarrja njerëzve në bulevard, po besoj se do t'jetë surprizë me bukë, sepse pjesëmarrja do t'ketë shumë. E qartë, çfarë doni të arini me këtë protest? Cili është qëllimi? Doni të demonstroni pjesëmarrje, doni çfarë? Cili është qëllimi juaj me këtë protest? Shiko, nuk është vetëm qëllimi jonë, është qëllimi gjithë njerëzve. E para njerë, opozita duhet të fitoj një atë vetë stimulin njerëzve për të reguar që është, egziston. Pra, dhe të votët e 14 majtë që i në ditë më të zezë të dësë nuk janë drastësore. Pra, shumë njerëz e urrejnë. Por, duhet dhe në i dhe votë vetë besim dhe gjithë spektrit opozitarë. Gjithë atyre njerëzve që janë në opozitë, pavarësisht janë demokratë ose jo, pavarësisht si përkasin kategorisë gri, apo dhe socialistët pak naqër. Unë kam shumë, sot në mëgjes, kam konsumuar një kafe dhe me një, të qyëm, jo partisë socialistë, po të qyëm partisë komunistë shqiptare të vjetë, këmë këta vërtet, unë jam socialistë dhe ti di që nuk e hedhë votën kur, po dhe këti që jatë na, e diran, pra nuk e gjithë në të këtë. Kështu që ka dhe kategori nga këta që kanë qenë, të quaj do që më disin për tesën e partisë komuniste, që janë të mlefosu nga mënyrë se si për shkonë këtë vetë. Pra se për ditë më tepër është gjemë më pak ushqim, për më pak lekë gjemë dhe tyre. Ka që thjesht, është mirë që si kanë në kur, që shikojnë vetën e përgjimë. Pra ju doni të keni pjesëmarje dhe të demonstroni forcën nesër me numrat. Unë e di se si vuhet në qytetet e vogli. Absolutisht po, ka shkoj që është duke sigur opozita, është qeshur dhe përqeshur, por dhe, thashë njërë, vetë stimuli demokratëve dhe i faktorit opozitarë që kërkon njësër të bindin dhe vetën që kjo qeveri bje, pra nuk është e vërtet që kjo qeveri është instalur dhe ka fituar dhe mandatin e kamë. E qartë, sa mund të zgjas protesta? Njerëzve që do vinë nesër nga Lushnja, si ju keni thënë, do këthemi në darkë në Tiranë, nga ora 10 jeni në shtëpi, apo si? Si është? Njerëzit nga Lushnja do majhë bukë me vete, përse tjera tja lë momentu. Shë që bëreke dhalë me vete, të gjithë dhe drejtën Tiranë. Në ka një të shirë të të shmanë dhe moralistë, ka kaqkoj që nuk e ndje një të tilë dhe jam euforik dhe u me të drejtë, sepse kemi pas vështisi për të bërë ose për të thritur njëzit protest, ndërkoj që është e kundet e sot, dhe thonë njëzit në majhë telefonë të temë që do vim dhe ne në protest. Kjo është që fantastike për momentin e trisht që pokalon Shqipëria, sepse djetë frika dhe më njërës e si në për qytetet e vogla presionet që kanë shtetin ndaj gjdoj qytetarë, por them bashkimi dhe dalja do shë reaksoni i deputetëve në parlament i ka dhe një tjetër frymë. Mirë, unë të falenderoj, zoti Koreshi, për informacionet, për opinionet që ndatë në studion tonë. Isha me Sajmir Koreshin, deputeti Partisë Demokratike. Faleminderit, është deputeti Partisë Demokratike. Folëm për protestën e nesër të 20 shkurtit.